Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Kanë kaluar vetëm 3 ditë nga nisja e spektaklit më të ndjekur Big Brother VIP 3 dhe në shtëpinë më të famshme, tashmë kanë nisur intrigat, debatet dhe aleancat mes banorve. Prime mbrëmjes së sotme duket se premton spektakël, ashtu si kurse u paralajmërua natën e parë nga producentët, por edhe nga Ledion Liqo, mbrëmjen e sotme, shtëpis do të shtohen edhe 6 banor të rinj, personazhe të njohur nga fusha të ndryshme të ekranit shqiptar. Aktualisht në Big Brother VIP 3 janë 18 banor të cilët kanë ndezur debate ende pa u njohur mirë me njëri tjetrin. Ndër banorët që po krijojnë më tepër debate dhe përplasje me njëri tjetrin gjatë këtyre ditëve kanë qenë Rikja, Juli, Gazi, Roza, Lediona, Egla, Ilnisa, Meri Shehu, por jo vetëm.